Dorik, shqe, mirë, rahatë, u kryoja punë që. Pjesët në tryezën e rumbullakëve të organizuar nga Ministria e Kulturës, respektivisht Departamenti i Rinisë, prapë me rastin e ditës ndërkombëtare të persona me aftësi të kufizuar. Një fjalë kanë edhe drejtori i Departamentit të Rinisë, i cili është merrur me organizimin e kësaj tryeze. Ne si ministri jemi jashtëzakonisht interesuar që të kemi inkuadrim dhe integrim sa më të madh të personat me aftësi të kufizuar, të grupmoshave të reja në aktivitete të ndryshme me qëllim që ata të jenë pjesë e barabartë të kësaj shoqërie. Por më tepër ne synojmë që ta fuqizojmë sektorin e Rinisë, prandaj edhe atë sektorin që keni ju në për organizatat e juve rinore, që ata të rritë e juve të jenë bashkarisht me bashkëmoshatarët e tyre në aktivitetet të përbashkëta dhe nuk dëshirojmë ne si Departament i Rinisë me si shembull të mirë po e përmendi autobusin e tolerancës, ku shumë Ministria e Kulturës e ka aktivitet tradicional që e mbështet këtë aktivitet, po ashtu edhe mini olimpiadën që organizohet nga Fakosi dhe organizata tjera, që tritë me persona me aftësi të kufizuar të jenë të barabartë me bashkëmoshatarët e tyre në aktivitetet e tyre dhe bashkarisht i realizojmë këto objektiva. Mos zbatimi i ligjeve prodhon efekt negativ të personat me aftësi të kufizuar, sepse neve jemi dëshmitar që neve si institucion si Kosovë kemi ligje jashtëzakonisht mirë shkruara, kemi edhe shpesh herë domethënë kemi ta thonë me plot përgjegjësi këtë që e foli, shpesh herë deklarojmë se kemi ligjet më të avancuara në rajon, por problemi është zbatimi i tyre, që konsideroj se thjesht prodhon një efekt negativ dhe zbe atë deklarimin se kemi ligjet të krahasueshme në rajon apo me KZB-s. Vetëm se aja, një mekanizëm i cili është obligativ për qeverinë e Kosovës, konkretisht në 106 e obligon qeverinë e Kosovës që të bëjnë një standardizim të ligjeve me BE-n dhe konsideroj që thjesht ai standardizimi i ligjeve me BE-n është harmonit plot me konventin e OKB-s për drejtat e personave të emiratura nga Asambleja Gjenerale e Kombeve të Bashkuara e vitin 2006, i cili sot është funksional mbi 200 shtete të botës. Konsideroj që Qeveria e Kosovës do të merë shumë seriozisht këtë çështje, sepse pa e respektimin e drejtave të persona me aftësi nuk mund të thotë që kemi një shoqëri, një shoqëri të barabartë apo një shoqëri e cila thjesht është për të gjithë. Sidomos mas luftës, po jo më njëherë pas luftës, por që nga viti 2005, roli i medjave thon troç ka qenë imediat në çështjen e sensibilizimit të shoqërisë kosovare, jo shumë ndoshta te pjesa që me i vedisu institucionet, sepse institucionet kanë obligime për me regullu legislacionin që ju takon, por sensibilizimi i shoqërisë ka qenë një, faktikisht një lloj misioni që këto kategoritë caktume të mos shihen ndryshe nga pjesa tjetër e shoqërisë. Shumë për këtë angazhim, gjevat, falenderoj shumë se është pak sfiduese, unë apo si do ta quajmë, konsideroj që duhet të vlerësohet nga ana ime apo nga ana kolegëve të mi. Nga kjo punëtori dalme me disa rekomandime, cëva praktikisht ato diskutime do të kemë si prapë kyçmi dhe do të krijojmë një debat interaktiv në mes vete, mos shkojmë me pat vetë në ndryshëm. Të them diçka edhe rreth infrastrukturës ligjore mbi personat me aftësi të kufizuara. Ju e dini fort mirë që në vitin 2012 është miratuar ligji për personat e varfër. Fatkeqësisht vetëm neni shtati i këtij ligji gjenë shtatim, për dhe nësa nenet tjera edhe sot e kësaj ditë nuk gjenë shtatim në mungjes të udhëzimeve administrative për të zbatuar ligjin e personave të verbër në tërsi. Ne jemi si shoqatë fokusur më shumë në edukimin e fëmijëve të short, dim që është edukimi shumë i dapt. Sidomos të komuniteti short, shkaku i kuadrat që nuk kemi, mi të short janë diskriminum, si në gjutë shenja, si në ligjet përkroj familjore të fmive, familjarve fmit që kanë me aftësi të kufizume, situata është shumë e rëndë për njëve. Edukimin dhe trajtimin e këtyre fëmive. Prandaj, ju kisha lutë që të bëjnë prej
tyne organizatave, me organizata tona, të vinë për shembull për mënyrë. Ju kisha lutë që të mendonin në këtë rritim normal në bashkëpunim me neve, neve jemi të kasim të jepë.